është aktualisht kryetari i Partisë Demokratike? Besoj kjo është shumë e qartë dhe këtë dëshmoj edhe vendimi i ditës së dieshme. Pra, Zoti Basha në shtator të vitit 2023 kishte investuar gjykatën me qëllim që vendimarrjet asaj që ai e konsideronte kuvendi kombëtar i dy shtatorit të regjistroheshin, vendimarrjet të cilat nga një rang kishin sjell ndryshimin e statutit, duke i njohur kryetarit të partisë automatikisht dhe cilësinë e kryetarit të grupit parlamentar, megjithëse kjo qartë asaj siç e kemi shpjeguar është në kundërshtim me rregullorin e parlamentit dhe nga ana tjetër nga kjo mbledhje, thot Zoti Basha, është prodhuar një kuvend i ri kombëtar që më pas ka zgjedhur kryesin dhe sekretariatet. Të gjitha këto vendime, pra i gjithë aktiviteti politik, partiak, statutor, i grupimi që përfaqësohet nga Zoti Basha, nga dy shtatori e nevijim, për sa kohë që nuk është njohur dhe regjistruar nga ana e gjykatës, nuk ka asnjë vlerë ligjore dhe nuk mund t'i kundrejtohet të tretve. Pra Zoti Basha nuk mund të pretendojë që Partia Demokratike ka një statut të ri apo ka organe të reja, këshill kombëtar, kryesi, sekretariat, sekretar të përgjithshëm e kështu me radhë, për sa kohë që fuqia ligjore e këtyre veprimeve nuk i është njohur nga gjykata. Këtë tha pikërisht vendimi i dieshëm i gjykatës, i cili vlerësoi se për sa kohë për Partinë Demokratike, pra për të njëjtin subjekt politik, Partia Demokratike e Shqipërisë ka një kërkesë të bërë në dhjetor të vitit 2023 në gjykatën e Tiranës dhe që tashmë po trajtohet në gjykatën e lartë nga Komisioni i Përkohshëm i Rithemelimit, ka edhe një kërkesë tjetër të bërë nga grupimi që përfaqësohet nga Zoti Bardhi në korrik të vitit 2023. Kjo çështje duhet të pezullohet dhe duhet të pritet fati i vendimarrjes së këtyre çështjeve. Është e vërtetë po ashtu dhe në fakt do duhet që edhe të apelojmë, po themi edhe për gjykatën, që është gati skandaloze që ne jemi 2 vite pasi është depozituar kërkesa e Komisionit Përkohshëm të Rithemelimit dhe akoma kjo çështje nuk ka marrë një zgjidhje përfundimtare, një përgjigje përfundimtare nga ana e gjykatës. Zgjatja e kohës në gjykatën e lartë është pjesë proceduriale, pjesë e volumit jashtëzakonshëm punës që kanë gjykatat për shkak të edim vonesave që ndodhen edhe nga ngërçet e reformës në drejtësi, apo është një vonesë e pajustifikueshme? Është vonesë tërësisht e pajustifikueshme. Ligji për partitë politike një afat 30 ditor. Keni parasysh që kjo është një çështje me interes të lartë publik, sepse po flasim për partinë më të madhe të opozitës, po flasim për opozitën e vendit. Sigurisht çështja e çdo qytetari në Republikë, divorci, prona, familja kështu me radhë është e rëndësishme për qytetarin, por për një çështje që implikon fatin e forcës më të madhe në vend opozitari që mbështeten nga 700.000 qytetar, gjykata e lartë duhet jo vetëm ta kishte shqyrtuar brenda 30 ditëve, por ta shqyrtonte brenda një jave dhe të jepte përgjigje përfundimtare kësaj çështje dhe kështu duhet veprojnë në fakt edhe gjykata tjera. Nuk mund të kthehet sistemi gjyqësor në pengesë për të mbajtur peng statusin ligjor të forcës më të madhe opozitare apo statusin ligjor të një force politike të rëndësishme, siç është rasti i Partisë Demokratike. Rasti konkret, ndihmoni pak me 14-ën, atëherë kur Komisioni Qendror i Zgjedhjeve